Kam nderin tani të prezantoj një emër të njohur nga të gjithë. Një personalitet të artit, kulturës, regjisor, skenarist dhe aktor i mirënjohur shqiptar dhe satirist në shërbim të lirisë dhe të fjalës lirë. Bujar Kapeqiu i bashkohet pranverës kuqe zi, ashtu si që janë bashkuar shumë kolegë të tij dhe përfaqësues të artit dhe kulturës shqiptare në betejën për kushtetutën e Shqipërisë. Të nderuar motra dhe vëllezër, bashkëdhjetar të mi të çmuar e të shtrenjt, jemi mbledhur sot këtu, së bashku për dy veprime, për dy ide, për dy detyra, të mbrojmë dhe të mos pranojmë. Për mbrojtje të ligjit, të zvërtetës, të progresit, të moralit dhe më shumë kundër të keqes, regresives, gënjeshtrës e babzis. Nuk kam qënë kur antar në një partia politike e nuk do të jem kur. Por në të njëtën ko, në qast të veçanta janë ndjerë, një kosisht edhe demokrat, edhe socialist, republikan, legalist edhe balist. Vetëm e vetëm pikërisht në ato qaste, kur është fjala dhe veprimi, vetëm për të mirën e Shqipërisë, vetëm në interes të adhëheut tim. Për herë në jetë kam hedhur hapin sipas një divize. Diviza jam me të gjithë dhe kundra të gjithëve. Ja dhe sot, në këto qaste, jam me të gjithë ju, që jeni në mbrojtje të ligjit, të kushtetutës, në mbrojtje të dokumentit themeltar të shtetit, të lirë e demokratikë. Jam njëkohësisht kundër të gjithë atyre që tentojnë ta prekin, ta shkelin, ta deformojnë, falsifikojnë e tjetërësojnë ligjin themelar për interesat të ngushta personale apo të një grupi të caktuar. Ne morëm më të keqen e diktaturës dhe po shpikim më të keqen e demokracisë. Ne kemi zgjedhur të japim këtë pamje Shqipërisë, por edhe nëse unë nuk e kam zgjedhur unë, e ka zgjedhur një miku im, një fëmijë im, apo dikush tjetër që nuk është këtu sot. Ai është unë. Ai donte që Shqipëria të ishte kjo. Do me thënë, unë kam zgjedhur që Shqipëria të jetë kështu. Unë kam ngrënë 1 milion shoplaka që vendi im të ishte ky. Dhe ne kemi dhënë 1 milion shoplaka që ta bëjmë Shqipërinë këtë që është sot. Pse duhet të themi shoplaka për humbësit dhe nuk themi puthje për fituesit? Mallkuar qofshin ata që shpikën shoplakat. U bëj thirrje të gjithë intelektualëve partijarë, intelektualëve të pavarur, intelektualëve të vërtetë, të mençur e patriotë, të gjithë së bashku të mbrojmë atë që është e drejtë, e vërtetë, e ligjshme, të mbrojmë kushtetutën. Të gjithë ne që jemi sot këtu në shesh, e të gjithë ata që ndodhen kudo brenda kufimeve të Shqipërisë, jetojmë. Marrim vrymë me një grumbull gërmadhash të gënjeshtrave të mëdha. Tani ne jemi demokratik, një vend demokratik i lirë, gënjehemi. Jemi vend demokratik çalaman me gumë diktatoriale. Jemi një vend pluralist, gënjehemi. Jemi një vend një partijak. Jemi një vend me progres ekonomik, gënjeshtër. Jemi një vend i varfër, më i rënuar, i sfilitur çdo ditë në praktikë, çdo ditë drejt boshllëkut. Në çdo fushatë elektorale gënjehemi. Në çdo kongres gënjehemi. Në çdo intervistë apo seancë parlamentare vetëm gënjejmë. Politika e mbushur me pinok gënjeshtar hum gjatë. Prandaj miqtë e mi, ju bëj thirrje. Mos u gënjeni. Mos u gënjeni. E vërteta mbrohet vetëm nga zëri juaj, nga vullneti juaj, nga gjoksi juaj, shpirti juaj dhe do t'i po t'jetë nevoja edhe nga grushti juaj. Të gjithë së bashku, të veprojmë me të vërtetën, me kushtetutën.
politikanëve të gjithë ngjyrave, formave apo kallëpeve, të shkurtër apo të gjatë, të gjithë atyre që tashme janë në shënjestër, janë të shënjuar dhe dihet, ignorante bastard, hajdute kriminel, gënjeshtare të babzitur, të braktisin karriket politike të vjedhura, se ndryshet do përbalen me zëmrimin e sovranit, e të nalen të lirë, të nalen të qetë, të jetojmë e të gëzojmë begatin e këti vëndi ku lindëm e duam të vdesim. Ky është një podium që i ka ngritur presidenti Ilir Meta. Erë tjetër ka qenë Edi Rama, Sali Berisha, Lulzim Basha, pikrish për të njëjtën arsye, për të mbrojtur demokracinë. Po që rëndësi ka se podiumi i kujt është. Kur ajo që dua, unë të them është se unë dua. Unë kam një ëndër, ëndërën e një vendi ku njerëzit nuk i japin nga një shuplak njëri tjetrit kur zgjedhin të ardhmen e të tyre. Nuk qëllojnë me shuplak sepse duan një jetë më të mirë. Unë nuk dua të qëlloj e të më qëlloj, që e kaluara e jetës pa jetë të kthehet në një pamje tjetër. Sa bukur do të ishte që sot kur të kthehemi të gjithë në shtëpi, të premtojmë në heshtje brenda vetes, unë nuk do të godas, unë nuk do godas, unë nuk do godas. Dhe pra, të gjithë së bashku, në fushat elektorale neve çdo kongres gënjemi, në çdo intervist apo seans parlamentare, por neve të mblidhemi të gjithë së bashku dhe të luftojmë kështu si qemi, për një të vërtet, për të ligjshme, për kushtetutën, për veten, për fëmijët tanë, për Shqipërinë.